Vazhdon maratona e leximit të librave, këtu në librarin Albas. Para nesh ishe një grup fëmijësh të cilët dëgjuan disa prallla nga të rriturit. Bashkë me mua në këtë krevat bashkohet Sokol Çunga. Prap, prap për epigramet erotike. Për të lexuar prallla për të rritur. Po, tash jemi te prallat për të rritur. Fëmijët ikën, tash jemi ne këtu. Poeti anonim i epigrameve thotë: Gëzohu vajzë. Gëzohu dhe ti. Cila ecën përpara? Ç'të duhet ty? Nuk pyes pa arsye. Zonja ime. A të mbaj shpres? Ç'kërkon? Një natë. Ç'ke në duar? Arë, vetëm arë kam në duar. Ki shpres? Kaq kam. Nuk bëhet. Edhe ca vargje tjera. Filodemi këndon këtë epigram për një eter të mrekullueshme. E di, e dashur, si ta dua atë që më do, dhe po aq e di se të kafshoj atë që më kafshon. Pse më trishton muaj që me dashuri të thellë të dua, mos ndill zemërimin e muzave të pieris? Këto thira të paralajmërova, por fjalët mi dëgjove po aq sa deti jon. Tani ti vajton e qan me të madhe, kurse unë prehem në pëqi të najadës. Na të ëmbël ju urojmë.